Moment i rëzimit të avionit serb në kavalat të Greqis. Janë publikuar momente të rëzimit të avionit serb në zonën e kavalas në Greqi. Mësohet se bëhet fjalë për një avion Antonov dhe ka rënë rreth 40 km larg aeroportit të kavalas ku ishte nisur për të bërë ulje emergjente. Në video banorët, shqetësohen për fatin avionit pasi kujtojnë se diçka nuk shkon me fluturimin e tij. Ku po shkon? Dëgjohet të thotë një grua në video në publikuar në mediat greke.